Dolce është ajo vajza që duket sikur i përket një bote ku gjithçka shndrit më butë, më ngrohtë, më bukur. Ajo ecën me një elegancë të natyrshme, me atë linjën e saj të përkryer që duket si të ishte vizatuar me dorë arti, dhe çdo hap që hedh të ngjan me një kërcim të lehtë, si një notë muzike që rrëshet në ajër. Kur ajo lëviz, gjithçka rreth saj qetësohet, sikur koha merr frymë më ngadalë vetëm për ta shijuar, e bukur në thjeshtësinë e saj, e pastër në buzëqeshje. Dolce ka atë shkëlqimin e rrallë që vjen vetëm nga zemrat e mira. Sytë e saj nuk thon fjalë, por tregojnë histori, tregojnë gëzim, butësi, dridhë. Kur ajo ngre duart dhe krijon atë zemrën e famshme, të voglën formë dashurie që ajo e bën me aq natyrshmëri, ajo nuk dërgon thjesht një gjest, ajo dërgon ndjesi. Dërgon paqe. Dërgon një përqafim të padukshëm që të mbështjell edhe në distancë, dhe pastaj vjen volare. Ajo këngë që i rri Dolces sikur të ishte shkruar për të. Sa herë që muzika nis, syri i saj shkëlqen, buzët hapen në një buzëqeshje të bardhë e të gjallë, dhe zemra e saj rre si ritmi i notave. Ajo kërcen lehtë, me trupin që lëkundet në harmoni të përkryer, me shpirtin që duket sikur ngrihet lart bashkë me refrenin, Nel blu di pinto di blu. Në atë çast, Dolce nuk thjesht dëgjon muzikën, ajo bëhet vetë muzikë. Është e pamundur të mos ndjesh magjinë e saj. Dolce është një energji e butë, një dritë e ngrohtë, një frymëzim i heshtur. Ajo është ajo lloj vajze që të kujton se jeta nuk është vetëm vrapim, por edhe kërcim, se nuk është vetëm zhurmë, por edhe melodi, se nuk është vetëm e përditshme, por edhe moment i jashtëzakonshëm. Në praninë e saj, çdo gjë duket më e lehtë. Edhe vetë zemra i bindet ritmit. Edhe vetë shpirti gjen pushim. Sepse Dolce ka një mënyrë magjike për të sjellë dritë, për të dhuruar buzëqeshje, për të krijuar atmosferë, jo duke u munduar, por duke qenë thjesht ajo vetë. Ajo është Dolce, e ëmbël në shpirt, elegante në lëvizje, plot jetë në buzëqeshje. Një vajzë që